Une, ma herët e kom taku dikon edhe thash, që ki emni, tha Gjelësime, një qikere, 20 vjeç. Thash, që ka nona jote emni, tha, në mami em, tha, e ka emnin Gerta. Thash, e pse ta la ti makbule? Maria. Maria. Po. Oj Maria, oj Maria, i bash gajlet e mija. Oh! Qysh po kaloni? Mirë shumë. Ju jeni? Unë jam Antoneta, unë banoj në Holland. O, Antonet, qysh jeni? Mirë, ju A jeni jeni mirë? mirë, Qysh po ka, po qysh është Holanda? Mirë shumë. Antonet, uh, sa emër, kush ta ka lënë këtë emër? Baba nona normal. Që kanë baba nona emrin? Ata kanë nashta pak ma të vjetër. Pashk edhe Krisht. Pashk edhe po dhe ata i pas kanë emrat e asit. Po. Une, ma herët e kom taku dikon edhe thash, që ki emni, tha Gjelësime, një qikere, 20 vjeç. Thash, që ka nona jote emni, tha, në mami em, tha, e ka emnin Gerta. Thash, e pse ta la ti makbule? E, ti që ki emrin? Maria. Maria. Po. Oj Maria, oj Maria, i bash gajlet e mija. Oh! Qysh je Maria dhe ti jeton në Holandë? Mirë, jo, në Zvicër jetoj. Kështu e shkajni me zveti? Kunata. Kunata. Grunë e gjalit artë burrit. Ku, Allah hile, pse se ke marrë vjerën tane, po e ke marrë gruan e axhës djalit burri? Kodina të me dalë. E ti pse se more kunatën tane, po e more gruan e djalit të axhës Po burrit? kena me fletëru shtash. E Ku kena me fletëroj? Fletëroj, fletëroj, hajde fletëroj na shkojna në hava. Po. E, ku ti do me shku për Holanda për Zvicër? Ja, unë për Holland, kjo për E Zvicër. të dyja fletëroni, a? Po. Po fletëroj shi veç a veç. Yes, tani. Para me dënë aeroplan, me aeroplan ja po me Kena dorë. flet, bashkë kena flet. Shuj! Inshallah se një asishne. Ja, jam e martuar. Po, vjen muci, bre. Allah hile. Në Zvicër, bash si Gjerman, ka kështë, jo si Zvicërane. Po na të të këshyrë të në TikTok e shkollë bota është bashkë të më qëllu. Po dola më prit juve para se po flotoro. Po, e ditë ti. Allah hile, apo kratje. Dihonta. Qysh ndihot edhe po përthja. Ja se na i bën regjia me pip. Ku, ku? Jam te po shka i ke bo më i gruës. Se kena një dyja dhe kena kry. Kjo dhe ti, a, kjo, drut, kjo, kjo. E po që të ishin kojshia, pram ka gjujt në ato të na. Sa marr S'ka vesh si gjush. u kon viti ri dhe. Po, tha, nata vitit tiri pram, jo më i sa pram, da pram kanë ku bumbica penalti dikosh. A ke jetoni në banesa në shtëpi? Jo, shpi. E, po, që the keni kojshike juve o drith tokë. E, që shini të kalu, që keni kalu për festat e fund vitit? Mirë kena kalu. Mirë shumë. Urime edhe ty viti ri. Urime edhe ty, e inshallah e gëzën, urime edhe ty. Urime. Ngam, Allah hile, sa i harxhot në këto pushime? Bash po më intereson se njëna më tha më herët, tha, unë 27.000 euro, tha, veç natën e vitit të ri. Thash, më fal, për këtë Kosovën, a për vetë, dhe jo, veç familjarisht, a shka hak, tha, bok, mish, që si sa në thash, më shurë edhe 70 euro, po të bajka. Nashta ka thonë për 2 vite. Jo, vëlla, jo, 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 I 70.000 euro, ajo për 20 vjet i veni harxhit, po. Po ka kona që ka të ashtu gjithë ato pare mi harxhu. Jo, tha, thash, santa, që familjes i keni pas për vitin e ri, tha, 4, mashallah. Ai ka një lopë me pason kërsi cilë. S'është e mundshme, nuk është e mundshme. E jo ashtu. sa harxhet për vitin. Na, jo. Normal, sukur gjithë. E për këshën, për Krishtlindje, sa harxhit? Se jo ma shumë Krishtlindje ti bani. Shka bajt për vitri e shka bajt me për Krishtlindje? familje, me familje ato kina bashkë i kina festu. Edhe ti bashkë me këto, bashkë aty në shtëpi tonë Jo, ke unë kam marrë shtëpi. ma vonë. Ah, kjo ma vonë. Për që ta rrit edhe pak ma vonë. E, inshallah më rëzot ju shoh veç lumtura kështu qysh jeni, Zoti ju rujt, edhe sa të mira jeni. Faleminderit shumë. Edhe sa interesant se hasëm ty, na normal të qyrëm ty në TikTok. Zoti ju knaqë, unë e pasha Zotin e dhonë ka njerë ku të më këshër një javaj me dorë. bë. Kalosh mirë, Rri mos dhe se flokët e lakta. Çfarë mesazhi ju kishë dhënë gjithë njerëzve? Shti flok për mase, dukan asi tjerës. Çdo një si të vinë, ta shijojnë, Po. mos t'gënjejnë, se kena harxhu gjithë ato para si po thu Po. ashtu. Veni është shumë i mirë, populli Moj ti sa mirë po folshe shqip, Liona, ma baj kjo unë e thësha, sa kemi në Kosovë, a dhe tha se falë, kujdo shkam the ke gjermanisht, thash, moj fol shqip se s'të marr vesh. Jo, shqiptarë jemi rrit këtu dhe ashtu e respektojmë vendin tonë, e Sa dojmë, fëmijë ki, dojta. i qpaq me ymër, a i ke martu hala? Janë të martu, Këshyre, këshyre, pashallah, ti gjyshe, a? Po. Neshe gjyshe të pordhin, ze. Edhe ti gjyshe? Edhe unë gjyshe. Seriozisht? E shka hani mo jo qini bo gjyshe ka qëtreja? Hajmë pem, ashtu. Burri mirë të mon mirë. Jo, vëlla, thojnë burrit ban zoj, burrit ban toj, po njanën burri e kish ba, e kish ba burri tepsi, tha, se e shkiri, tha me vale. He, ja pa zemrën, Hajde, jo rujt zoti, faleminderit e kalofshit shumë as mirë, inshallah, fluturim të mirë sot. Faleminderit. E, kalofshit shumë as mirë. Jo të dashur mirë që rrini me neve sepse gjanat e mira i se edhe veç na, Kosova Info ju informon për çdo gjë.